Shiu i madh që ra në qytetin veri perëndimor të Pakistanit në Peshawar vërshoi rrugët, shtëpit dhe dyqanet. Sistemi i grumbullimit të ujit në qytet ka probleme të mëdha, pasi është i vjetër, teksa në ditët në vijim pritet të bie më shumë shi. Ka pasur edhe vërshime më të këqija në provincën Kiberpaktumva pas një jave të shiut të rëmbyeshëm. Fermerët thonë se të mbjellurat dhe të gjitha furnizimet ushqimore u janë shkatëruar. Rreth 900 njerëz janë evakuuar nga shtëpitë e tyre pas rrëshqitjeve të dheut në qytetin kazak të Almatit. Rrëshqitja e dheut vjen pas disa ditëve me mot shumë të nxehtë, e cila ka shkaktuar shkrirjen e akujve në përmalet që rrethojnë qytetin. Uji gjithashtu rriti nivelin e lumit Kargali, duke rritur frikën se mund të dalë nga shtrati. Dhjetra shtëpi janë dëmtuar, por asnjë viktim nuk është raportuar. Autoritetet në qytetin Almati kanë shpallur gjendje të jashtëzakonshme dhe kanë angazhuar 2000 pjesëtar të ekipit shpëtues dhe gjithashtu 3 helikopter për t'u ballafaquar me situatën. Me Ballkanin që po përballet me temperaturat e larta, punëtorët e kopshtit zoologjik në Beograd kanë ndihmuar kafshët që të freskohen, duke u bërë dush të ftohtë dhe duke u dhënë fruta të ftohtë dhe perime. Shumë kafshë të kopshtit zoologjik vijnë nga vendet me temperaturë të nxehtë, por ky kopsht është shtëpi edhe e arinjëve polar e ujqërve, të cilët e kanë të vështirë ta përballojnë të nxehtin. Në këtë rajon, temperaturat kanë arritur deri në 40 gradë Celsius. Në kryeqytetin e Gjeorgjisë Tbilisi, regulatori i çmimit të energjisë ka aprovuar rritjen e çmimit të rrymës për 30%. Rritja e çmimeve është pothuajse e njëjtë me masën që moneda gjeorgjane lari është zhvlerësuar kundrejt dollarit që prej nëntorit të vitit 2014. Nuk ka pasur reagim të menjëhershëm ndaj këtij lajmi. Ndërkaq në Armeninë fqinje, vendimi për të arritur çmimin e rrymës për 16% qoi në protesta të mëdha në muajin qershor. Ishin këto video lajmet e Radios Evropa e Lirë.